E shkuara ime është e vdekur dhe unë po jetoj të sotmen. Nuk jam askushi, por prezenca ime në jetën e disa njerëzve ja ka bërë jetën më të bukur atyre. Ti je i zhgënjyer nga ata që ke pasur afër përgjithsisht? Zoti është me mua, kush mund të jetë kundra meje? Përveç se u kam dhënë dorën, u kam dhënë dhe bukën. Sado të zgjas nata, do lind dielli, do vi dita. Sa armiq që kemi dhe sa miq armiq që kemi përreth. Jo mor vlla, pasuria ime më e madhe aty janë dy fëmijët e mi, nona me babën tim. E marrim jetën shumë për të mirëqenë. Sikur s'do na ndodh kurrë e keqja. Sikur mund t'i ndodh gjithkujt vetëm neve jo. Ndroi jetë Shpati i shkret. A kishte plane për sot?